Me dhimbjen tuaj jemi dhe ne, por nuk lejohet, të lutem. Kam dhe me dhimbjen tuaj jemi, nuk lejohet, të lutem. Por nuk lejohet, të lutem. Nuk lejohet. Të lutem se nuk bëj, vetëm dua tash. Mos ta bëj tash. Nuk ju bëj. Nuk ju nuk bëj asgjë. Mos ta bëj. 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 Nuk lejohet tani mos na vjen.